O kandil ndryques. Nuk jam e bukur, por bukurinë tënde e dua. Dua të flas zemrësime me emrin tënd. Që emri yt të bëhet zemra ime. E në sa copë duhet të ndahet kjo zemër për t'i thënë fjalët e pathëna. Si mund t'i bashkoj copat e zemrësime të shpërndarën e rësirë, kur sytë nuk vlenë asë që pa dritën. Bota nuk mund të të ndryqoj ty, por ti e ndryqon botën ku bën pjesë edhe zemra ime, edhe sytë e mi. Por lutja ime që e kotë, dirësa pushova. Pushova të të themë, ndizu o kandil, ndizu dhe më falë dritë, sa t'i gjejtë gjitha copat e humburat të zemrës. Por kandili ytë nuk undiska, sepse nuk u shua ka ndonjë herë. Prandaj drita e ti pas ka qënë gjithmonë pranë syve të mi. Por sytë i pas kam pasur të mbyllur. Kur hapa sytë, veten e qeta në burgun e hapur. Atëherë e kuptova si jam gjallë, po nuk jetoj. Kam, po jam i varfër, nuk jam lyps, por vazhdoj të kërkoj. E si të të gjej ty që s'ke humbur kur? Të gjithë, kur duan t'i shmangën rrezikut, dyerve të tyre u vendrynat. Po për ty, rjeta me rimangës bëhet më e sigurt, se të gjithë dyert e të gjithë drynat. Nga vini, pyet e dikush. E ti u përgjigje. Nga uji. Dhe kështu e ruajt e fshehtësi, duke thënë të vërtetën. Të gjithë jemi nga uji, por të gjithëve na merr etja. E ujin e mori etja për ty, o mëshirë e botëve. Jeta është një ëndër për të gjithë të fjeturit, por shpesh etja është më e fortë se gjumi. E na bëm të zgjohemi më mëngjen tek uji. O kandil ndryques, pyetit janë si etja e përgjigjet si ujim. Qieli i përgjigjet tokës dhe toka gjithmonë dorëzohet përgjigjeve të qielit. Ajo nuk mund të mos pranoj çdo gjë që i vjen nga ai. E si mund të vdesin zemrat në tokë nga etja, duke mos pranuar përgjigjet tua, që shëmbullehen me ujin që Allahu zbret prej qielit për të ngjallur përmes ti tokën. O dritë e udhëzimit, o dritë e agimit, o nuri i qenjesimit, e gjithë bota anëmban, leta juaj Mustafan.